Përshëndetje, miqtë e mi të mrekullueshëm. Ishte i çift, kishin dhe i papagall. E ne fëmijët po e rriteshin, do ti që gruaja në kohë, ke burri gjatë, ke fillu i çik, s'po bë punë mirë, e? Pse, gru, tha, unë shumë mirë jam që. Ja, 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 nuk e mirë, tha. Dhe për këtë unë kom ide. Që ide e gru këtë, tha? Unë kom ide të vesh, të blesh, Viagra. I ka gru se s'përdor Viagra. I ka se që jam unë. Do përdor se s'ban. Nuk e mo, nuk e mo si e i pari, po rriteshi. Nëse jo mush menja burrit, tha, hajt po iki, në moment që dhe iki, ju hidhet papagalli atje, del këtë dira, e, lali, më ik, tha, a e do me të vdes ty, tha, po ik, më ik, qa fletë, i të këthuj me këthy, tha, nuk iki unë, tha, pse, tha, a, tha papagalli, tha, kështu, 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 ti do të vdesësh mu, tha, qa fletë, re, papagallin gjoti, re, të, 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 jo, atje shmere, Viagra, atje, të bësh punë, të bësh burr, b, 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 b. I ikën ky. Vetëm merr Viagrën në farmaci, kthehet. Momentin që ta fusë në gojë, kërtap ja përplan papagalli e pi papagalli. Ti, tha grua se i zoti pra s'gjasë. Hadi ik prap aty, pra s'gjasë i zoti. Ikën prap, kthehet prap. Fap ja merr prap papagalli. O, u bë gruaja tu. Prap atje. Gjo, këtë herë, tha, do marrësh dy, dy, dy. Se do rrim dy ditë e dy net pa pushim. Ke pun, ke pun. Mirë, gru, tha kjo mirë. Amon e amon. Er papagall. Mo ma merr mo. Ha, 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 qeshte papagalli. E nejse. Ikën prap kë merr dy Viagra, dy. Sa vete t'i fusi goj, kërtap ja sa be papagalli prap. O ba gruja biri i nonës bir. Kush e pa e nuk u frikësu. Mor papagall maskara, mor papagall legen, ti do më prishësh mu lumturinë? E ka papagallin e fap e fut ngrirë në frigorifer. Po. I thot burri, po ça bone? Aty e ka vetën e. Hajde be, ik me Viagra tjera. E tha burri së marrë me Viagra, unë së mërzita, tha. A, po deshe, kështu si që jam, tha. E mi pranoi gruaja. Rap dup dap dup gjithë natën kur çohen në mëngjes. Ai tha gruaja, çfarë? Kena harru papagallin ngrirje. Oh, vajtën me shpejt aty hapin derën. Shup. Shikojnë papagallin, ujë më djersë. E u tha. Pse unë djersë i lalë? Se kom gjithë natën që punoj, or mi, kom gjithë natën.